popone skemi sota, po ja shikoje, ta i qyteti tjetër ja ku i keni, kur na vide nesër. Prandaj nuk mund votoj për SPD-n. Pra është një problem shumë i madh, dhe këtë dhe Merkeli e pranoi, domosim me gjyzëri, sepse Merkeli asgjë nuk ka pranuar, vetëm disa gabime të vogla, duhet gjikuar kohën atëhershme, por pikrisht dhe kjo është një tjetër, plus, po shtoj këtu shumë, lindin e mesme, mas e keni, por lindin e mesme përsëri, është pasqyrë e gabime fatale të Merkelit, të Gabrielit, të Heiko Masit, ishtë ministri jashëm, dhe të Steinmeierit, presidenti sot në Gjerman, ku ka qenë ministri jashëm. Ata, Gjermania, Franca, Amerika dhe BE-a, po me nismën e Gjermanis, bën atë marrëveshje me Iranin, që, shiko, ne të besojmë ti vetëm pasuroi uraniumi për çështje civile, po jo për bombë. Dhe kështu bëri ai dhe këta i hoqën sanksionet. Kur erdhi Trumpi, ai i vendosi prap Merkel i dori kundër. Dhe ministri i jashtëm Gjerman, Heiko Maas, shpiki një mekanizëm dhe rezultati cili ishte. Irani krijoi para të mëdha, fitoi para të mëdha, me të cilat financon ato që quen ushtria rezerve Iranit. Cilat janë, ju i dini, Hezbollahu, Hamasi, Huthët e famshëm, por, dhe kjo ishte një pasoj, pra këto janë katër probleme, komponente të mëdha, ku dyshohet shumë për kancelarin Merkel. Por, fakti që ajo nuk është konsideruar nga askush një vizionare, justifikon gjitha këto, pra nuk ka qenë larkë panse, ka qenë thjesht për të menaxhuar situatën. Edhe një pyetje të fundit kam, zoti Kote, në Ballkan, duket se gazetari Frankfurt Allgemeine Zeitung thotë se të vetmin politikan të gjallë që përmend nga Ballkani është Zoran Zaev, ish kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Duket se ajo që u shit si një dashuri për Ramën Vučić e kështu nuk ka zënë vend në kujtimet e zonjës Merkel, ka vequar vetëm ish kryeministrin e Maqedonisë së Veriut. Po, tani ju do të kuptoni, është një libër për të rjetën e saj, 70 vite, nga 54, 35 vjet në ish Gjermani Lindore, në Templin, qyteti vogël afër Berlinit, dhe 35 vjet në RFG. Ajo, tani janë sa gjëra që dhe dijen, janë common knowledge, që i themin e në anglisht pra, që i di gjithë bota, pra dijet procesin Berlinit. Këtu duhet, do më një merit e madhe Angela Merkelit, e cila ishtë një njësë historike, po për fatë të keqë, unë e kam thënë të dhe ne mund kritikojmë sot sa duan, po me qenë objektiv, nuk pati shansë dhe fatë, asë Merkeli dhe asë ne si Balkan, pavarësisht nga kusure që kemi ne brënda vëndit, sepse ju e dini, në 2014 në tutje, pam emigracionin, filloj terrorizmi, filluan gjitha njare, diri se erdhëm të lufta ati. Kështu që, ajo nuk mund të hyjë tani në të gjitha, ato fakte janë të njohura që ka pas marrëdhënie të mira, edhe i ka dhe Gjermania dhe sot dhe do t'jetë me Serbinë, të cilën e konsiderojnë kyçin e stabilitetin Balkan, ashtu si shpati marrëdhënie të mira me kryeministin Rama me Shqipërinë dhe kjo është një e mirë, po të shikojnë në realisht, në më thënë, por tani ajo kuptohet, do më gjitha e libër 740 faqe, me ndonë gjitha Gjermani, Amerika, Trumpi, ka gjithë me isit mëri. Tani, ta liderët e Balkanit tonë i shesin propagandën e mardënjeve, në thua se ata gdhien e ngrysën vetëm me ta në mëndje, po thejmë, do më thënë, pse ka vequar Zoran Zaev, ndoshta fakti i marveshës së prespës, që ndryshoj emrin, që i mundsoj Maqedonisë të futet NATO, mos ka qenë ky momenti që... Pa dyshim duhet jetë ajo, sepse ju edhine ishte një faktor i rëndësishëm instabilitetit në Maqedoninë e Veriut, po dhe një gjithë rajonin e Balkanit. Pra ishte një moment, një highlight, ishte një highlight, kështu që ajo e ka menduar të ashtu mundet, nështë ta më vonë për intervista do japi, ta përmëndi këtë, po tani kemi dhe një gjithë prasyshtë dhe ne mos mendojmë në jesë ku jemi qëndra botës, dhe gjithë do të pa tjetër të përmëndemi nese. Jemi një vëndër e alishtë, në më thënë, me shumë aktivë politikë në jashme, me arritë, me tëra, por gjithësësi ajo duhet pytë kancelarja Merkel, si më thënë. E kuptoj, të falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Falenderoj.